Sot filluam me mbjelljen e drujmëve duke ju përgjigjur sfidës presidentit Thaçi dhe kryeministrit Haradinaj. Së bashku me kolegët muzicianë, sot kemi mbjellur tri pem tek Fakulteti i Arteve Dega e Muzikës në Prishtinë dhe dedikimi i bëhet çështjes së sallës koncertale. Njësoj sikurse pemët që kanë nevojë për dritën, për ujin, për kujdesjen që të rriten dhe të lulzojnë, njësoj edhe generata e re e studentëve që shkollohen këtu, pikrisht këtu në Fakultetin e Arteve, kanë nevojë për sallën koncertale. Pa sallën koncertale nuk mund të kërkojmë që të kemi edhe muzicient profesionist. Dhe mos harrojmë se për shkollimin e një muzicienti nevojiten minimum 20-25 vite shkollim muzikor, do të thotë është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe që sore. I falenderoj sfiduesve për këtë çështje fisnike, falenderoj Arditës që organizoi këtë, ndërsa i bashkangjitëm absolutisht kërkesë për sallë koncertale. Ardita dhe unë paraqitemi në skena të ndryshme botërore dhe publikët, domun publiku i jashtëm ka mundësi me na ndëgju ashtu siç duhet në salla të mira ku instrumentet tona shkëlqejnë. Ndërsa në Prishtinë ende nuk kemi pas këtë rast. Edhe shpresoj që këtë rast do ta kemi shpejt. Realisht është falos pauzën e juj, po kjo nështë ashtë shpen edhe si mesaj për mbitjet vetëdijes për mbrojtjet a një disit edhe një vetësi majmante të krejnë. Gjithse si sidomos duke qenë se në Kosovë dhe në Prishtinë është situatë më mjaftë alarmante e pastërsisë së ajrit. Ka edhe çështje tjera që kanë bëjmë me mbajtjen e mbrojtjen e environmentit, si thuhet, ambientit, vedisit. Dhe po, absolutisht i bashkan gjithë një kërkesë për vedisit. Mirë po, ne jemi muzikantë dhe ne gjithmonë fokusohemi në muzikë, ajo është prioritet për neve, sepse ajo është jeta jonë. Do me thënë letjet, kjo sot mbjellje e këtyre pemve nga ana e artistët mirënjohur, kosovarë që në nderojnë me edhe me prezencin e tyne edhe në festivalet tona. Edhe së bashku erdhëm këtu, bashkë në Shopen Festin, që është festiv momentalisht duke u zhvilluar. Do me thënë dëshirojmë që të regojmë që kjo vërtet është simbolikisht një dëshirë që të bënë edhe themelet e një sale koncertale, ku gjithë këta artistët, gjithë këta të rinë, talentët tonë, që shkollohen në këtë ndërtesë, në Fakultetin e Arteve do të kenë mundësi të shfaqin talentin edhe punën e tyre jashtëzakonisht të mirë. Prandaj ju falenderoj edhe juve që jeni sot me ne së bashku këtu dhe dëshiroj që vërtet të na ecim punë ashtu siç do të rriten këto bimët këtu që i kemi mbjellë sot. Ju falenderojmë shumë edhe vërtet mendojmë që duhet shumë për krahje, për talentet tonë muzikor që janë në një numër jashtëzakonisht të madh. Më thonë, ata duhet të shohin perspektive në shtetin tonë të ri, në Kosovë, ku thjesht kultura, arti duhet të kultivohet edhe duhet të përkrahet nga e tërë shoqëria.